E falenderojmë të madhin Zot, fuqiplot, me falenderimet më të mira dhe të përzemërta që i takojnë ati. E falenderojmë Syndjusin e madh gjithësisë, me shumë falenderime dhe me shumë bekime që na i dha. Se çështja e njeriu të është tepër e çuditshme. Bosh gati për xhuma, vishesh si për xhuma, përgatitesh gjatë javës si për xhuma, mund të t'iki zëri edhe s'mban dot xhuma. Kur dash selamin ju e pat, ju pat ai stonim, dhe nga do që ta kapësh në mozaikun e madh të mirësive ynore, një gjë më të marë s'të vlenë tjerat. Sikur i madhi Zot a kështë e kriju gjithë universin, si që ka krijuar, na kështë e krijuar dhe neve si njerës, krijesën më të lartë, na i kështë dhënë gjitha këto mirësi që ne i kemi, po të na kështë e marë vetëm i diçka mëndjen. Çdo gjë dilte e pa vlerë. Sepse ne as do këshim kuptuar që Zoti na ka kriju, as do kuptonim që ka kriju universin, hasha lillah, s'do kuptonim edhe që ka Zot, hasha lillah, s'do kuptonim edhe kush është ky Zot, e pse na krijoi dhe sa i mirë është, dhe sa i mëshirshëm është. Kështu që nuk ka gjë më të keqe se sa njeriu mos ta kuptoi këtë për të mirën e vet. Sepse jeton vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot, edhe vdes, edhe pos se kuptove këtë, kjo është fatkesia më e madhe që mund të ndodhi një person. Pastaj ato që e besojnë Syndjusin suprem të universit, meshkuj apo femra qofshin, ndahen pastaj kjo fatkesi i bëhet më e vogël, po ndahet sipas njohuris, ibadetit dhe adhurimit që i ke bërë atij. E këtu ndahen brenda besimtarve dhe besimtareve, është filozofia e mrekullueshme islame. Dëshmojmë të xhuma, kjo ishte si hapje nga që pata stonimin e zërit. Dëshmojmë që Syndjusi i Madh Suprem është një dhe një vetëm, i qofshim atij fal, dhe pejgamberi Muhammed alayhis salam i dërguari i tij. Vëllezër dhe motra nderuara, elhamdulillah, falënderimet Syndjusit Suprem në këtë botë edhe në botën tjetër, atje ku do shkojmë. E Zoti e ka ndarë atë dhumë apo s'duam ne. Gjërat janë shtrur shumë mirë. Dhe gjithë se cili prej nesh është i destinuar të fitoj, këtu, ku jemi në këtë botë, edhe kur dalim për para Zotit gjithësisë për të donë lovëri. E ka bërë thjesht, dhe mund të themi e ka bërë 3-1 ose 4-0 situatë. Si e ka bërë 3-1 ose 4-0, do të shpjegojmë. 3 plus 1 minus. Ose po të shkoj deri në fund sqarimi, shko 4, me zero. Që dhe thot, vetëm qofë se njëri u kthehet në shejtan, e vetëm qofë se njëri u kthehet dhe punon si djallë, atëherë e ka unë këtë botë dhe botë tjetër. Por për njerëzit normal, për njerëzit që bëjnë jetë normale, për njerëzit që janë midis të mirës edhe midis të keqes, si që jemi shumica prej nesh, fitoria po thuj se është e sigurt. Jo për të siguruar, dhe jo për të thënë që shpëtum Zot për xhuma dhe mbaroj, se nuk e kemi në dorë, kjo i takon Zotit gjithësisë, po si mas shpjegimeve që na dha ai, neve shpresojmë shumë që në fund, edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër, të fitojmë nga mirësit, nga mëshira, pa kufish me Syndjusin Suprem. Këtë të ta shpjegojmë, po jo për të letësu, as për ta bërë çështjen më të letë se ç'dua, sa e di pse. Thot profeti Muhammed a.s. një grua shkoj në zjarë, u dënu. Do thushti i vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, për qa u dënu kjo grua? Sepse thot macen që kishte në kujdesin e saj, kur iku në një udhëtim e latë mbyllur në dhomë, dhe as nuk i la ushqim, as nuk e latë dilte nga dhomë atë hadhe nga ushqimet që i jep Zoti krijesave të veta. U hidhru i madhi Zot edhe e dënoj. Pra nuk dua ta lecoj se ka kur anë pasaj që thot, e la e dhënë në ula i kanë në umë me bërëthunin li jomin adhim, jomë e kumun në asulli Rabbil Alemin. Aspo me ndojnë thotë se do të rinjallën në një ditë të madhe, në ditën kur borxhe ka njerëzimit i dali Syndjusit gjithësisë për para për logari. Por,
në sqarimin e përgjithshëm të njerëzve që janë normal, ka shumë mundësi me shpëtu. Edhe do ta shpjegojmë 3-1 apo 4-0 varet nga ti se si do ta bësh jetën dhe unë që po flas. Ka thënë profeti Muhammed alayhi salam, inna Allah ta'ala katab al-hasanati was-sayyiat. Tha i madhi, tha profeti, i madhi Zot i lartësuar qoftë, i ka sqaruar veprat e mira edhe i ka sqaruar veprat e këqija. E i bëri kësaj një sqarim të hollë, të qartë dhe të kuptueshëm për çdo kënd, edhe për atë që është klas parë, edhe për atë që është profesor doktor. Thot sqarimi, dhe fillojmë që në start me mirësi. Ka thënë profeti alayhis salam, tha një person nisen dhe don ta bëj një vepër të mirë. Por se bën dot. Diçka e pengon, koha i kaloi dhe e kishte qëllimin për të bëj një vepër të mirë, por nuk e bëri dot. Ti s'ke bëu kur fare të mirë në fakt. I madhi Zot ka qenë me dashme e gjuku me drejtësi, filani dashme po mirë, po zbori, si quat asgjë. Si shkruat edhe nuk i regjistrohet asgjë, dhe ajo qëllimi mirë që kjo kishte, u zhduk. Jo, ka thonë profeti alayhis salam, kush dëshiron? E bën qëllim, e bën një të shpirt, me e bën një vepër të mirë, dhe nuk e bën, i shkruat e mirë e plot. Kjo do thot 1-0. Kjo do thot një shans i madh që ti pa shkuar këmbët e tuja drejt një vepër të mirë, pa lëviz duart e tua në një vepër të mirë, vetëm me zemër e pastër dhe të sinqertë se ke pas dëshirë ta bësh një të mirë, i madhi Zoti thot engjëve, shkrujeni dhe regjistrojeni. Kur çdo s'ke bër përveç se njëtit të sinqertë, ka thënë profeti alayhis salam, innamal a'malu binniyat. Ka thënë veprat vlerësohen sipas qëllimit që ke. Pa të qëllim të mirë, të begaton i madhi Zot, dhe ka thonë profeti e shkruan një të mirë të plot. Kësa i thënë marrë shpërblime dhe se vape pa lëviz nga vendi. Vetëm me njetin e mirë, por që nuk të realizu me bo praktikat e qëllim mirë që kishe, thotë stahum, si za i mirë. Pra ndaj thash, në të përgjithshme në njerëzit vetëm po u ktheve në shejtan dhe djallë, këtu sfitojnë ma. Zotin a farë. Vetëm qofse i kaloj gjitha kufin, qofse në zemrën tënde, në shpirtin tënd, në jetën tënde s'jet kurfare mire. Gjë e cila nuk ndodh me shumicën e njerëzve. Ka thënë e dyta. Një njeri thot bën qëllim me bën një vepër të mirë edhe e bën atë. Ja hapi madhi Zot rrugën dhe e realizon. Çfarë ndodh? Ta shkruan Zoti një të mirë, jo. Thotë profeti alayhis salam, se me Zotin llogaritë janë tjera, nuk janë si me ne njerëzit. Ne njerëzit Zotin afal, bën një të mirë, gjet 10 këqija. Bën një të mirë, ta kthej me të keq. Bën një të mirë, me ta kthy me një të mirë, duhet me thonë elhamdulillah. Se pak njerëz janë mirënjohës, ky nuk është Zoti gjithësisë si qofshin fal. Në fakt, edukata jonë duhet të jetë sipas asaj që na mëson ai. Qofse dikush të bën një të mirë, ktheja me të mirë, qofse jemi i devotshëm, ktheja me 10 mira. Ky është besimtari dhe besimtari janë ndershme, po sot Zoti na fal, bën mirë edhe gjën keq. Po s'ka problem. Sa ai që bën mirë e bën në emrin e Zotit. Njeriu e diti apo nuk e diti, kjo s'ka më vlerë. Innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ka thënë Kurani, ne ju ushqejmë juve në emrin e të madhit Zot për ta kënaqur atë. Nuk duam nga ju që ju ushqyem as falënderim dhe as shpërblim. Mires nga jerë, kur një njëri u i bon mirë, a i ta këthen me të keqe, mos u mërzil fare. Se ti se ke bërë për atë. Ti e ke bërë një të mirë, se të kam su i madhi Zot, që ofse ti pret, ka i ta këthej pa tjetër me të mirë, atë e pas ke bërë për interes. I ka qëndis i madhi Zot sjarimet e veta islam. E në manu të imu kum li wajhilla, ne ju shem juve, apo ju bëjmë të mirë, atë kurdoj që të bjerë rasti me bërë mirë, për emrin e të madhi Zot i qofshim ati falë. Thot profeti nisesh me bëjt mirë dhe e bën. Ta shkur Zoti i të mirë, jo. Ta shkur Zoti thot, profeti alayhis salam, 10 deri në 700 edhe më shumë deri sa i din ai. I milion apo i miliard apo 100 triliard, i madhi Zoti qofshin fal, mirësia e tij është e pakufishme. Kur ti e bën një të mirë, ka thënë 10 deri në 700 wa adafin kathira, dhe pastaj nuk dihet më sa shton. Sa doj ai? Tani, vladhe motër, të vega tofti madhi Zot, a mund të humbësh mbas këtyre koncepte, a mund të humbësh mbas këtyre koncepte? Një të mirë që e bën, ta shpërblen 10, 700,
Pastaj thot pa fund sa doni madhi Zot nga mshira, nga rahmeti dhe nga mirësia e ti. Do thushti sa shkon, sa të dushti. Do thushti sa shkon. Po mirë, pa e botit mirën, a nuk na kam bullu së të gjohë si supremi këti universi me gjithat mirën e. Vetëm trupin e njëriut që të funksionoj trupi ka 100 miliard që njëza dhurat nga i madhi Zot që gjithë se cilja për tyre si fabrik që ne tjetojmë ka shmirë. Që të punoj truri ka shmirë, që të punoj zemrë ka shmirë, që të qarkulloj gjaku ka shmirë. Që të përbohen atomet ka shmirë. Çfarë mirë e bëre ti që i ke gjithë të mirë, vetëm që Eliza i 100 miliard në trupin tënë, si dhurat nga i madhi Zot, ti me drejthu asit mirë s'kam bohen, se unë vetë nuk disha që po visha në këtë botë, po dola nga barku në nënëstime, e i madhi Zot që të dhuroj ty pa bërë asit mirë, gjeje vetë logarinë sa do të shpërblej kur ti bën mirë. Logike pastë, sqarim i drejtë për drejtë, po i në të rudë du një me të lajlë, ato suha, tha, përpishu një atëhere ti numronit mirët e Zotit, zdo mundë dhe një kurë, sa të janë gjithmonë më shumë se shmendojmë ne. E, i qofshim falë, i qofshim falë të madhit Zot, kryu si tonë të dashë. Tha, nisesh me e bon një të mirë, dhe e bon, 10-700 edhe më shumë. Të një, ku që janë vepër dhe mira, Zotit ka po të thjeshta. Vepra më e mirë, në raport me të madhit Zot, dhe që do jetë pytja e parë, në ditën e gjykimit, kur dalin për para ti, është i falësh ati. E, la haula, wa la quwwata illa billah. Ti falësh madhit Zoti që ofshim parë. Ti bësh ati qëndrimin këmë dhe të lexosh Kur'an. Ti bish ati në ruku, ti bish ati në sesh dhe ta falenderosh pa mas. Kjo është një vepër e mirë, me që shikoj që shumica këtu brenda në xhami janë tri. Do të një të mirë tjetër që mos të kesh mundësi me i numru se sa që shpërbleni madhi Zot. Wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu. Wa bil walidayni ihsana. Ta caktoi Zoti në mënyrë të prerë ta adhurohet ai një e një vetëm, e të sillesh perfekt me prindrit. Me që shumica këtu i shikoj që janë tri, mos u lodh shumë, shpinë tënde e ke bereqetin e pafund me nënë me babë. Në këtë kohë të vështirë që po jetoj, korona, i gripi bezdis, apo smundje tjera të kancerit e merat, do i vepër të mirë tjetër të pafund me në shpërblim. Ka dhënë profeti alayhis salam, vjen thot njeriu ditën e gjykimit, edhe del përpara Zotit suprem këtij universi për dhënë llogari. Dhe i madhi Zot një nga pyetjet që do t'i bëj, do t'i thot, o robi im, o njeriu im, o krijesa ime, lebejk Allahume, do t'i thot, wa sa'adej, tha urdhrot Zot im, knajësia, lumëturia vjen vetëm për te. Do i thot njeriu Zotit gjithësis, do i thot i madhi Zot, njeriu im, robi im, pse s'më ushqeve, kur isha shumë i uritur. Allah, Allah, sundjus i madh, i plotësum dhe perfekt në çdo aspekt, i thot njeriu pse s'më ushqeve, kur isha i uritur. Dhe njeriu kokul, dhe i përullur për para sundjusit suprem, i cili zdes kur dhe i thot diçka e bëu, ajo bëhet në qast, ta i madhi Zot, shëndjusi suprem i këti universi, si mund të jesh ti i uritur, edhe si mundem unë të tushqej ty. Thot Zot i gjithësi, Zot profeti, po, në qovë se do të ushqej atë që ishte i varfër, unë do të i pja shpërblimin sot. Dhe njëri u ullë kokën, i madhi Zot i drejtojt me i pytje tjetër, ta robi im, pse s'më vizitove kur isha i sëmur? Pra kur ishte ushqimi, tha do ta gjejesh shpërblimin tek unë. Kurse e dyta i thot, kur isha i sëmur, pse nuk më vizitove? E njëri u ullë kokën më shumë, tha shumë do si madhi gjithësis, si mund s'mur eshti të të vizitoja unë. Tha në qovë se do vizitoje në dynja, një njëri që ishte i smur, do më gjeje mua aty. Nuk thot më do të gjeje shpërblimi, kështu o transmitimi i drejt për drejt. Tha mua do të më gjeje aty. Dhe i madhi Zot është gjithmonë pranë ati që është i smur. Me mshirën, me faljen dhe me kujdesin e ti të madhë hynor. Një nën drita edhe një nën meme, aktualisht që ne po majmë të ligjerat, janë në infektiv me koronë, Zot i shërofë sa më shpejt. Lusë Zotin për gjithë ato që janë me këtë grip. Zotin t'i shëroj ato sa më shpejt.
Po lut Zoti për gjithë smundjet që na shkojnë majtas apo djathtas, që na afrohen përpara. Inshallah Zoti na shpëton prej tyre. Amin ya rabbal alamin. Por ajo që është vepër e mirë, sa ati që është me korona, s'duhet me ju afru, edhe ai vetë duhet largohet deri sa të shërohet, por ka mundësi t'ja bësh një telefon. Ka mundësi t'ja çosh, t'ja dërgosh një mesazh për t'i dhënë ngushëllim, edhe për ta qetësu. Sepse sundjuesi i madh i gjithësisë, sot pse s'më vizitove, po në këtë kohë vizita nuk duhet bërë se mund sjelli dëm, por vizitë do të thotë një telefon, vizitë do të thotë një mesazh. E inshallah që Zoti ke marr bekimet mëaja. Pra kjo është ideja, unë përmenda vetëm shpejt këto, që nisësh për ta bërë një të mirë dhe i madhi Zot bekon ty me atë. Këto ishin dy, po ta shikosh, inshallah shumica e njerëzve janë këtu. E treta ka thënë profeti alayhi salam, shkon mendje e bën një jetë në zemër për ta bërë një vepër të keqe. Që ka shumë. Pra veprat shija për të bërë, ka rrugë sa të dush. Edhe thot, e bën njët për të bo, pastaj nuk e bën. Thot, don të bësh, felem ja mirha, po nuk e punon. Kthehet, e bën njët, ka dëshirë, ka pasion shumë të madhë, nga jërë po i del zemra vëndit për të bërë, truri i rinë po aty, po nuk e bën. Për hirë të madhit zot. Ndodhë kjo me gjithë ne. Tani e kishtë njët me bo keqë, por u kthy, dhe nuk e bëri atë të keqë, orë do t'i bëj keqë filanit se zbon, e kam inat, e kam smirë, e kam zili, do t'ja bëj në i zullum, do t'ja bëj në i mashtrim, do t'ja bëj në i intrig, pas ta i dhu, jo s'ka mërë dhe bo. Se, pse s'ja bon t'i, për shëmën, për dy gjërë, dy mësimet mëdhaja, do me bo t'i keqë, unë them mos e bon, për dy arsye, ka i 100 milion arsye, unë do them vetëm dy, se pas e gjumaja shkon deri në gjuman që vjen. Për dy arsye, mos bo keqë. Arsye themelore, arsye të mrekullueshme, mjalt dhe perlat koncepteve islam. Gjoja parë, mos i bon keq kujt, se nesër do vdesësh dhe s'ka vlerë, vetëm do marrësh dënim. S'ka mundësi një njeri, mashkull apo vemër, burra apo grua, djalë apo vajzë, i ri apo e re, që don të bëj keq dhe mendon që i bëj keq dikujt dhe thotë, mos se unë do vdesë, ç'mduhet e keqja ndaj tjetrit. Pse të merrem me tjetrin kur në barë do shkoj? Pse ti bëj keq tjetrit kur ai vdekshëm, unë i vdekshëm? Atëherë kjo botë pas ka lidhje me Zotin, jo ti bësh keq tjetrit, ti je i sigurt që të rriqesh. Dhe e dyta, njëri koncept më i bukur se sa tjetri. Ya'izzu liman yasha, po yudhillu liman yasha. Kurani thot lartëson Zoti atë që don, po shtron atë që don. S'ke gjë në dorë ti mas kësaj. Po ta kishë lexu këtë nga Kurani, ti thunë, filanit, e, s'kam për t'i bërë unë. Ri, ulu, se s'keq bënë fare. Unë, i pari, them, filanit, e, ja, di unë që dhe i bëj, kam sa gjëra më dorë unë që e myta. Unë atë, dhe e poshtroj. Ja, Kurani s'thot që, thot, jo, e zëllu me jesha, vë jo dhe lëllu me jesha, zoti, jo ti, asun, askush, se përshtron dhe lartëson një person, i madhi Zot lartëson të mirët dhe përshtron të qitë, dhe këtu mbaron, ti nuk e bon, unë i pari, nuk guxoj, sepse e di që s'përshtroj dot dhe nuk lartësoj dot asnjë, se këto janë dorë, Zotit gjithësis. I mjaftën njëri u të menqër vetëm të dyja, e para se do vdesësh e dyta s'ke gjë ndorë, se i lartëson dhe i përul, i drejton dhe i përshtron, vetëm ai që i krijoi si mas veprave që njerëzit i bëjnë. Që do thotë, më qofë se jenë rrugë të mbarë, gjithë bota më më lezë bëjnë do të gjë. E më qofë se jenë rrugë të shtrembur dhe të keqe, gjithë bota nuk lartësojnë do. E ma dhe Zoti qofë shim falë, lartëson, edhe i përru. Prandaj, njësë është ti me e bojnë një të keqe, dhe nuk e bojnë. Që ndodhë, ata shkurë i ma dhe Zot një të keqe, se e kishën shpirë si që ishte ke e mira, jo kësë është Zot jo, i qofë shim ati falë. Thotë profeti a.s. nisët në bojt keqe, nuk e bënd, ja shkru një madhi Zot vepër të mirë të plotë. Allah, Allah, ku shkatrohet më mas kësaj? Tani, që të shkatrohesh mas tyre që po përmendi, vëndër për që e shejton. A i ti ku shkatrohet mas saj që po sjarë e ma i që të gjohet mëgjes, dhe ka bo një liber të madhë, një ditar të madhë, qëfar zulum është dhe të këshia të bojt gjatë asaj dite. E, subhanallah, al-adhim. I lartësum qoftë ai që na krijoi, si po të shkatrohet nga kjo ai që çohet mëngjes dhe thotë çat mirë do bëj sot.
E i shofshin falë shumë Djosi Suprem të universi, si mund të shkatrohet e që qohet në gjesë dhe thot, s'kam që bëjt mirë aso se s'kam mundësi, po kur si bëjt keqë askujt, kësh pëtoj, edhe kjo që bëri mirë, edhe kjo që s'bëri keqë, to jam për gjenet, to jam të bekumët e kësaj dite që jetojnë. Tre, tani tham tre me një, e katërta, s'ka vdekje që të këthen ty nga gjinafi që e kënda menjën dhe mu. E bon jetë, dhe s'ka gjë që të këthen. Mali dajtit i yndë dhe i del nanën tjetër, dhe e bojmë gjinafin në është fiksu. E dumë shumë. Pasionin a ka hyrë në shpirt, i ka vendosur këthetre dhe veta në zemrën dhe në mendjen tonë, dhe o e bojmë o vdesi. Do të me gjithë, edhe me mu që po vlasë dhe me ju i gjithë të është fiksu, do të abosh. Dhe unë po themë, kur se bon shkruet i se va, po edhe kur e bon, është gjinaf po ka i dobi, boj edhe shife, çfarë helmi ka brënda. Ku ka njërin si përbaqjen e tokës të këtë bërë një zulum, e mos të këtë pa çfarë helmi ka brënda. Se Zoti e ndaloi atë të keqen, jo për atë sa i Zot mbetet, se e di që ka helm brënda. Ti se kupton këtë, edhe unë se kuptoj këtë, deri sa ta pim atë helm. E pasaj themi pas ka pas drejti madhi Zot. Dhe nisët thot ta bëj një të keqe, s'ka gjë që e ndalon, dhe e bon. Dhe Zoti ia shkruan 10 deri në 700 deri në 7 milion qija. Jo. Jo si të mirat, po ky pra është Zoti i gjithësisë. Ky jo më mëshirues si mëshirues. Ky është falsi i madh, ky është që na ka mbulu me të mirat e tij. Thotë e bën të keqen, pra nuk ka gjë që e ndalon. Pasioni i ka shluar kthetrat e veta, njeriu është dehur për çastin dhe ta e boja të gjinaf se s'ka ku shkon. Zoti thotë ia shkruan një të plot të keqe, vetëm një. Por thotë i gjë të bukur, dhe këtu jemi 3 me 1 ose 4 me 0, thotë në qëfë se kënë njëri, thotë profetë a.s. Në qëfë se kënë njëri që e bërit keqen, pendohet, Zotë ja falë datë. Si njëri ju, është i priru, është në sprovë, për ta bërë gjinafi. Por e ja jebë gjithat mirat, unë i parë, edhe ju që më dëgjoni vlezër motrat ndërrua, më zbëjmë si e një kotë, se s'ka marrë këtu me mashtru njëri, ka marrë me thonë një realitet islam, të drejt për drejt. Nuk ka i Kurani, s'është libër ideal, është libër real. Nuk është libër t'ja lexojnë fëmijëve ndarkët për t'i vënë gjumë, është libër jetësor për të mësuar dhe për të bekuar me zbatimin e tij. Realiteti Kurani thotë që njeriu është në sprovë dhe e don shumë edhe mëkatin për t'i shkuar afër atij. Gjithat të mirat i ke, s'ngopesh. Biles njeriu që bën më shumë mëkat ai ai që i ka të gjitha. Njerëzit që bëjnë më shumë mëkat nuk janë ato që s'kan lekë, janë ato që kanë. Se kur i ke, nuk mjaftohesh me halal, fillo hapsyt për haram. Njeriu që ka më shumë, synon më shumë. Si njeriu që s'ka shumë, synon për pak, se thotë s'kam fare. Keq të të vi, e keq mos me e pas, kur që i ndërtumë, Zotin a falë, për zgjidhjet në islam jam. Çfarë do thotë zgjidhjet në islam, i ke gjithat mirat, donë pak më katë. Do thush ti sot në xhamin që na gjeti neve brezin e sotëm, që gjeti 7 miliardë që jo, s'ka lidhje me 7 miliardë që në sotëm. Kjo ka ndodhë edhe me i person si për toka apo me dy. Ti të thush, kjo po ndodhë me 7 miliardë vetëm aktual në 2020, unë po të themi, jo, dy vetën si përfaqësit të tokës njëtë një kanë bërë, Ademi dhe Hawaja. Ma në haku ma rabbu ku ma në tilku ma shëgjera, e la në të kuna me lekejni, e u të kuna minë al khalidin. Shejtani i tha Ademi dhe Hawas, a i keni gjithë gjenneti dhe jeni të naqë? I thanë ato pa mas, gjithët mirët i ka një riu. Tha atere, po ju them juve, atë pëmë që ja ndaloi, Zoti, nuk ja ndaloi për të mirë, si ja tregoi pra helmin e saj. Ja bëri të bukur dhe ja zbukuroi. Tha si ja u ka ndalu, vetë se që mos të bojni të përjetëshëm pa fund me pushtet absolut. I dojtë të i mashtru, këtë gjera që i ka qef një riu, paraja, pushteti, sundimi, gjitha këto i kanë shpirë një riu dhe shejtani e dinte me këte i mashtroj, ilan të kuna me lëkejni, e u të kuna minë lë khalidin, ta që mos tjeni nga elita e lartë e engjeve Gjebrail e Mikail, fuqi e madhe, Zoti do në mi ulon të vegjin, pra nda ja undaloj atë pem. Sa pem ka sot rrethnesh, që i madhi Zot nga ka thonë, mos e boz e ka hen, jo, në nga duket mjalt, kur e hanë, të bjenë si hen. Edhe ti e kupton që i madhi Zoti qofshin fal ka të drejtë, edhe pasioni jon e kishte gabim. Qarta këto me gjithë secilin. Pra, gjinafi është gjinaf, i vetmi dobi
Që ka gjinavi është kuptosh ti helmin e asaj dhe të kuptosh që Zoti ka dashme të vëzu për mirë. Dhe Ademi dhe Havaja, jo 7 miliard sot, të begatov të imadi i Zot, po dy ishin si përfaqe. E kishin gjenetin të gjithin dhe prap kërkun haram, pra atë që ishte ndalume. Dhe shkun e hëngrën dhe u mashtru nga shejtani mallkum. Kjo është e katërta pikë që po flasim, do ta bëj këtë gjinav, s'mdalon dot askush. Dhe si që bëjmë ne sot, e bëri dhe Ademi dhe Havaja, dhe i hiku gjithë bekimi dhe apan helmin. Ishin me nuri, i hiku nuri. Ishin me krenari, i ra krenaria. Por, i bëri dobi për diçka tjetër. Kur njëri u bën gjinaf, se qëfar të bën, kur je një loj njëri u me stabilitet, në gjam vetja si kur je me i mirë se tjerët. Kur bën gjinaf, thu që e ka më kejse sa tjerët. Pra i ka gjinafi, si që kanë përmend djetarët, ka i djetarë ka thënë, 30 dobit e të keqës gjinafit, ajde gjejë. 30 dobit e të keqës gjinafit. Pra kur bën një gjinaf, ke marrë mëkatin, por ka mundësi të përfitosh 30 mendime të vjera për atë. Dhe një nga ato është, kur je mirë me besim dhe me iman, të ka stabilizu i madhi Zot me vepra, fillon në mbletëson tjerët. Kur bën gjinaf, thu që e ka më keqë se sa tjerët. Dhe Ademi dhe Havaja, sa ishin në gjenet, ja kështëdhon i madhi Zot gjithat mirat, atëhere filluan dhe than, ne jemi dikushin që i kemi këto. Nuk than, i kemi 100% nga i madhi Zot dhe Zot shkojmë ke pema ndalume. Mas i bon gjinafin, mas i bon mëkatin, mas i ra pesha që e madhe që kishin, mas i hikun nuri që ato kishin, i madhi Zot e thret Ademi në audiencën e ti inore. Dha i qante me dënes, tha o Adem mos qaj, se përfitimi parë që patëm, mas i bërë mëkatin, kur të thirja heret e tjera në audiencën ti me hinore, vije si një mbret tek mbreti i madhë, kurse tani po vjen ashtu si që duhet, si robi i për ullur, ke sundus i madhë suprem. Kjo ishte urtësia i gjinafit. Tha i madhë i Zot, Ademi dhe tani e mbyllim, dash 3 me 1, dash 4 me 0, si të dush të udhve të begatoft i madhë i Zot. Tha Ademi i madhë i Zot, qof shafal, unë dhe bashkëshortja ime, jemi pëndu shumë, në mëson rrugë, sepse po e vuajmë shumë. E tha Zoti, çfarë po bëni? Tha po e vuajmë shumë se ishim afër teje, jemi larguar shumë. Kjo është një nga më të këqija që ka gjinafi, që je mirë me Zotin, bën gjinafe largohesh prej tij. Tha i madhi Zot, pash madhështinë tënde, na gjen rrugën si ta kemi mirë prapë me ty, si ta afrohemi këty, shumë na ka larguar ky gjinaf. Tha Zoti, thuani, Rabbena, dhalemna enfusena. Thuni tha i madhi Zot Ademi dhe Havas, Zot, bëm pa drejtësit madhe që bëm gjinaf në i teje, qëfë se nuk na falë dhe nuk na mëshiron, ne kemi humë si njerës. Dhe ato e thamë, Zot kemi bërë shumë pa drejtësit dhe ne e themi sot në të gjuma, Zot kemi bërë shumë pa drejtësit, qëfë se ti të qofshim falë, nuk na falë neve dhe nuk na mëshiron, ne jemi shkatruar si njerës. Amin. Te e tha dhe Ademi dhe Havas. E Zot i fali dhe i ktheu prap afër madhështisti. Që se neve, basa i gjumaje, gjatë falje si do bëjmë, kërkojmë falje dhe pendojmi, e mbyllim gjumane sot me 4 pozitive zerra e keqa. Kurse më qofë se nuk pendojmi, jemi 3 pastaj me 1. Po i shala kush bën mirë dhe shpërblehet shumë 10-700 fish, dhe ta kaloj të keqen, e i shala kur bëhet logaria e madhe, më shumë dhe jemi të mirë, se sa kemi bëhë keqë, edhe Zotit do të nënqoj gjenet. Amin, ja Rabbel Alamin. E kullu ma të stemiun, wa stakfirullah e li wa lakum wa li sa iril muslimin. E lajna se në kelami u ablega në nidham, kelamullahi il melikil azizil allam. Falenderimet pa numër da për ty i madhi, Zotë të qofshin fal, qofshin zëtë në kështë udhëzuar në të islam, të bukur dhe të moral që më do këshin qenë të humur. I madhi, Zotë në i fal gjitha gjinave dhe jetës tonë. I madhi, Zotë kemi bërë pa drejtësi të mëdhaja, qofshin nuk na fal e nuk na mëshiron, ne do të jemi prej shkatruar. I madhi Zot fali, mëshiroj, begatoj, lartësoj, babalaret edhe nënat tona. I madhi Zot kush ka ndru jetë, ndryqoja shpirtin edhe qoje në gjenet, i madhi Zot. Lutemi të arsimoj, bëjt moral që më fali dhe mëshiroj trind edhe treja tona. I madhi Zot largoj trind edhe trejet nga bota e veseve, për botën e virtytit, nga bota ignorancës në botën e dituris. I madhi Zot në i bofmi ta në hafiz, kuranit famlar, shkenstar, djetar të mdhej dhe ruj nga shdoj keqe. I madhi Zot në mundësot vdesim si musliman me fjallën, La ilahe illallah. O Zot në i bëgjenjet e firdozi në ruj nga zjarë i të mërshën i gjehenemit. Qofse i madhi Zot jemi në gjenet,
na mund sot të shikoj bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde, ti je më i bukur, më i lartë, më i madh, të qofshim fare. I madhi Zot, kush është i smur për në shiroje sa më shpejt, dhe kush është me shëndet, kur më spaf se mundi. Amin, ja Rabbel Alamin. Ibad Allah, inna Allah jebru bil adli wal ihsani wa i ta i dhil kurba, wa jenhani fashaj ul munkri il bagi idukum lalikum të dhe kerun, o qime salah.